Me conheci muito comunicou-te só votimi processi e votime ka filluar në ora 7 në tërë territorin e Komunës Sulqinit, pra në 37 vend votime. Normal, kur them atë, mendoj që gjitha vend votimet janë kanë filluar punën në afat ligjor. Kemi pas gabime ose probleme, ti them, teknike dhe të natyres subjektive, ajo ka qenë se një grup përfaqësuesish subjekte politike të cilët janë antarë të trupit votues, trupit gjellor, ata njerëz nuk e kanë kuptuar ndoshta detyrën e vetë sa duhet dhe kanë pas vonesa sepse ata një pjesë e tyre, kryetari me një pjesë është dashur të paraqitet në vend votim në ora 5 të mëngjesit. Kështu që ajo ka qenë ndoshta ajo problemi më i madh, por me mirëkuptimin e antarëve të komisionit gjellor, komunal dhe të subjekteve politike, pra na kanë ndihmuar këtu edhe subjektet politike, edhe ato probleme i kemi të i kaluar në mënyrë të rregullt, pra pas një pasoj. Me njëherë, pas një ore dy, në vend votimin Hollegro, kemi pas problemet të natyres të cilat problemet të natyres pra janë paraqitur një grup, një numër, flet votimesh me numrat dy fishta, ato kanë qenë gabime shtypi, gabime teknike, jemi lajmëruar nga antartë e trupit qjellor, dhe me njëherë komisioni ka marrë masa dhe ka deleguar në vend votim antartë e vetë, dhe u kemi dhanë instrukcione në gjithnjë në përputhje me ligjin dhe në korespondencë me komisionin shtetënor republikan, dhe laj problema është e kaluar në atë mënyrë që ato fletë votime janë identifiku, janë përcaktu, janë identifiku dhe janë da në janë, dhe ato pritet që me instrukcione sigurisht të distribohen ose të përcilën komisionit shtetënor. Kjo ka qenë ajo, kjo ka pas pasoja, përmi një orë, a i vend votim nuk, në procesi gjellor nuk ka vijuar, por normalisht me konsensus të antarëve të vend votimi dhe me pëlqimin e me antarëve të komisionit komunal gjellor, aty ajo problem është e kaluar dhe tash votimi rrjell në mënyrë të regullt edhe në atë votvotim. Momentalisht nuk kemi, sa di unë, probleme tjera, normalisht zhjellet janë proces i gjallë, shumë delikat, dhe atë që ka mund të nëllin, ose që ka mund të nëllin, a jemi këtu dhe do të mundohen atë që të evitojmë ato probleme, ashtu që si kërkon ligji. Në një moment, para dy orve, mund më kanë thirë një përmi 15 përfajsus vend votimeve, edhe më kanë komuniku që nuk është nërprej rryma. Por ajo ka qenë, me sa shonë, ajo ka qenë ka arë si pasoj e motit lik, ose shiu që ka qenë mramë, ose sot më nxjesë, ka qenë një mot që e din ju, krejt, edhe në malë rjeti ashtë pak i ndishëm, këtu që me njëherë janë evitu në intervenim të përfajsusve, të elektrodistribucionit, edhe të elektroekonomis, të mali zi, me njëherë edhe ato problemi janë evitu. Normalisht, në atë ndërpremje, ne kemi dhanë ullëzim që procesi, janë ullëzime që procesi gjellor të vjojnë ashtu që ka parafar regula liqë. Për momentin zgjatja do të nodhin, është sigur që do të jetë zgjatja në Hollegro, ku është bërë ndërpremja e procesi gjellor, thaqë për asyje që i përmena ma lartë.